E, kapi, kapi. Shifi kalamajt kolojnë atë, shifi. Kapi, ja, shi makina, pek plumi. Ku shkojnë shpejt, bro? E. Ha, jepi këti më, fol. Kapi temin atë. Apo pra, jepi, fol. Filma këto, kapi, filma. Po filmoj, apo hes? Filma kalamajt atë më tonë, kapi. O, dirama. Po i filmova, Kapi, po, si, shi kolojnë kalamajt. Ha, jepi. Që bëhet shumë la. Vitit 2025, ti kështu do me bo shtet ti mërë la këtu, në mes Tiranës, që këshi rruga këtu, kape qik, që shkë më bet? Dim tem. Por ma e men sot bim në po shtet alla, ti, po ti s'ke për dalë dët, ti do hysh në Tiranë me pasaport, o, ta thot Kujtim Gjoze ty, e në ta dish. Pse më la, kështu letë, kush e ti alla, që po populli me fol me vete, mërë, që pas ke qene? Ma e men po dolën zgjedhjet ashtu siç kena pritshmërit. Unë me bashkë me Selamijen i Sherin një, me këto të tjerë dy, e në me Salën tre më krye, me Skënderbeu numër 2, se një ishin gjas me ta ka një ty ajo Elisa që e ma e men që i hy që dikur, kur vite ke lokali im aty ke ku ke në ju partinë e selisë e partisë sot, aty ka pas hangër Ilir Meta ka pas ardhë bashkë me Monën hanin byrek që i thosha unë qoni se s'hahet byrek këtu. Që do zonër? Nejse, se ma bet një gjatë tjetër kë. Po që gjithsesi, ma e men që kam për të bërë. Në di jam Kujtim Gjuzi unë. Mille, o Kujtim, mille, mille. Po e dirama. Kape që kalamajt, kape. Mille të thash.